Unë prapë se prapë po thom se akoma jam skeptik se do të ketë sukses, do të ketë sukses kjo iniciativë ty, sepse një pjesë e madhe qytetarëve e kanë parë dhe e po e ndinë se janë të manipuluar dhe në një formë janë të sakrifikuar nga grupet kriminale. Kështu që unë akoma jam skeptik edhe në këtë organizim të ty, me qenë se tu po shihet qartë se iniciativa, anë pse po thirrë në një parë iniciative qytetare, pra pas kenat janë të aty në akterve që i kanë udhëhecur dhe i udhëhecin grupet kriminale në për këto komunë. Në anën tjetër, presidentja ka thënë se është një procedurë e rregullt dhe Kosova është shtet demokratik që i respekton pra gjithë qytetarët e saj dhe ata që kanë dënmarë peticione. Po ne nuk e di, edhe këtu kam qenë pe fillimit skeptik se sa, sepse hapi i dytë që pëzon po të keni sukses edhe kjo 20% si që është i hapi porë, por në pastaj është hapi i dytë 50.1%, unë nuk jam jurist, por e di një qo që në bazë kushtetutës të Republika Kosovës nuk ka ndonjë ligj për referendum, dhe imi ashtu. Kjo situatë po na sjell të një lloj referendumi që neve po na ndodh në për komuna, nuk e di sa është kushtetuese, nuk mund ato e din juristat, mirë po jam skeptik edhe aty se kujtoj që kjo iniciativë, kjo zhvillim ka të bëjë pak a shumë edhe me shkelje ligjore dhe kushtetuese. Mendoj kështu, nuk e di, unë nuk jam, po them edhe prapë se nuk jam jurist, pa marë parasysh që atë prezidentja, mirë po, kjo ligjë do të të rezulton me një farë referendumi 50.1% që është papi 2, me qenë se unë deri me tani nuk kam do një, që shme thonë, as informat që ligjë Republika Kosovës ka ligjë për referendumin, me qenë se unë kështu me ndaj, pra, njëve do të zbatoj me ligjën ashtu qysh është edhe nuk është problem. Dhe edhe kolegja jonë në studio këtu, Rina Mujku, ka një pyetje për ju. Para se të shkohet në zgjedhje të parakoshme, po të jashtëzakonshme në këtë rast, parashihet aty që shkohet në zgjedhje të parakoshme me vendim të presidentes. Normalisht, jo më herët se 30 ditë nga dita kur jeni shkarkuar dhe jo më vonë se 25 ditë, po kjo mundet me ndodhë nëse nuk ka ndonjë ankesë në gjykatën kushtetuese. Me qenë se po thoni që tani, që krejt kjo është jo ligjore, pavarësisht që në komunën tuaj enda nuk ka njësur kjo peticion. A i bje kjo që ju do t'i drejtojnë një gjukatës kushtetuese në rast se mblidhe në nëshkrimet e nevojshme dhe rinë fond? Unë do t'a shqyrtoj, gjitha rëthona do t'i shqyrtoj. Në qëpse ka vje, do t'atë dhe kam informacion se vje në takë me ligjet kushtetuese, besaj që edhe do t'i drejtojmë gjukatës kushtetuese, mirë po s'do t'ata e që është vendimi i premi i imi tani, mirë po do t'i shofim zhvillimet. Une në qysh nga fillimi, në qëpë se bese që pe kryetarëve të komunën veriore kam qenë ma i qasmi edhe për opinionet, kështu që nuk kam deshur të jërë zbërë qasës opinionet, rrëth këti, kësoj këti ozimi, unë kam qenë qysh nga fillimi, kam qenë skeptik. Dhe nëse pra një ditë, do të ndohë, ose jep një dorëheqje, ose tash në përmjet këti peticioni, ju më nuk do t'jeni kryetar, natyrisht shpallën zgjedhjet e jashtëzakonshme, a keni shqyrtuar mundësinë që të kandidoni sërish, a do t'jeni ju kandidat? Nuk e dim, do shta nuk besoj, në kësaj radhe kam qenë hera dy që kam qenë kandidati për kryetar të komunës. Kjo radhe që jam tani kryetar, është hera dy që kam garuar për kryetar të komunës, unë drejtoj partijën demokratike, degën e partijës demokratike në Zubi Potok, mirë po, në gara zgjedhore kemi qenë dhe do të jemi gjithë sëse, si subjekt, por sa i përket do të garimit për këtar komune, njerë për njerë, edhe për këtë punë jam skeptik sa i përket një gara nga ona ime, mirë po mund këtë do të subjekt e im do të këtë kandidatura në nivel komunal, lokal të jemi gjithë sëse, jemi në gara, po zdo të që muna me qenë vetëm mund ka tjetër, mund t'jemë edhe onë mirë, po tani për tani me më pytë, nështa pytja kështë me qenë përgjigja, kështë me qenë si zdo t'jemë, mirë, po do t'a shofi me neve me konsultuam edhe në aspektin e partijës. Konsultuam edhe me partijë. E qartë. Mirë, falinderit shumë për mundësin, zotë i Zeqiri. Falinderit gjithashtu për interesimin.
Faleminderit. Rina, cilat janë procedura tash pra?